Investimet e huaja në Shqipëri janë ulur me rreth 36 milion euro gjatë 2017-ës, krahasuar kjo me një vit më parë, duke shënuar kështu një trend negativ për gjatë gjithë vitit 2017. Në tre mujorin e fundit të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se investimet kanë rënë me 3.7%, e ndikuar nga përfundimi i projekteve Devoli Hydropower dhe TAP. Vetëm prej këtij të fundit në Shqipëri u futën 500 milion euro. Tendenca negative pritet të vijojë edhe për gjatë këtij viti, duke ndikuar direkt në nivelin e rritjes ekonomike. Situata ka sjell shqetësime edhe për institucionet ndërkombëtare financiare. Megjithatë, përfaqësues të qeverisë shprehen optimist, pasi sipas tyre janë disa projekte të tjera madhore që pritet të nisin në Shqipëri, çka do të ulë impaktin. Sipas Bankës së Shqipërisë, investimet e huaja direkte arritën në 908 milion euro gjatë 2017-s, nga 943 që ishin gjatë 2016-s. Edhe si tre mujor, investimet e huaja pësuan ulje të ndjeshme në fund të 2017-s, duke arritur në 232 milion euro nga 300 që ishin në tre mujorin e mëparshëm. Fluksi i investimeve direkte në Shqipëri është i përqendruar në sektorin e energjetikës, hidrokarbureve dhe ndërmjetësimit financiar. Fondi Monetar Ndërkombëtar uli parashikimin për rritjen ekonomike të Shqipërisë në 3.7%, vetëm si rezultat i paksimit të investimeve në vend.